Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në 45 minuta do të flasim për Konventin Kombëtare të Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila do të qelet nesër, do të vijojë për 2 ditë të shtunën dhe të dielën dhe ku do të zgjidhen dhe strukturat e reja të kësaj partie krahas së procesit për kryetarin e Partisë Socialiste të LSI-së të zgjedhur pak ditë më parë, Ilir Meta konfirmohet, ndërsa do të zgjidhen dhe disa struktura me disa risi edhe përsa i përket pozicioneve dhe pozicioneve le themi të piramidës poshtë kryetarit ku ka disa të reja të cilat do të kemi mundësi që t'i zbulojmë gjatë kësaj interviste. Intervista është me një politikan të ri të LSI-s i cili është dhe një nga figurat që nesër do të ketë një post të ri nëse do të zgjidhet në konventën kombëtare të LSI-s. Se çfarë pozicione do ta zbulojmë më njëherë me Endrit Ibrahimllajin, nën kryetarin aktual të LSI-s. Përshëndetje, mirë se erdhe Endrit. Atëherë unë në fakt bëra një hyrje për shkak të njoftimit që shpërndan në media dhe ku ju jeni propozuar nga kreu i LSI-s për sekretar të përgjithshëm, është një propozim që është bërë vetëm pak orë më parë në mbledhjen e që keni patur sot, besoj është një pozicion që me shumë gjasa do të konfirmohet, ajo përderisa e propozimi vjen nga kreu i LSI-s Meta. Do të falenderoj për ftesën, në fakt nesër kemi Konventën Kombëtare zgjedhore ku do zgjidhen strukturat e reja drejtuese të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe ajo çka është më e rëndësishme ditën e nesër është votimi për anëtar të Komitetit Drejtues Kombëtar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, miratimi i statutit, po themi të ri që do dalin nga Konventa Kombëtare e LSI-s, por dhe projekt platforma politike ku do të jenë shtyllat kryesore të LSI-s në muajt në vazhdim apo dhe në projektin e saj politik për zgjedhjet e ardhshme. Duhet të vlerësojmë diçka që ne vimë këtë konvent kombëtare zgjedhore pas një proces zgjedhjesh brenda partisë ku pak javë më parë ne kur mbyllëm me sukses zgjedhjet për kryetarin e ri të Lëvizjes Socialiste për Integrim, por ajo çka duhet vlerësuar në këtë proces që ne lam pas apo dhe në procesin tjetër që ne do të fillojmë nesër, ka të bëjë kryesisht me zgjedhjet brenda LSI-s. Unë dua të vlerësoj në mënyrë të veçantë përpara se të flasim për Konventën Kombëtare zgjedhore të LSI-s, zgjedhjet për delegat në Konventën Kombëtare zgjedhore të LSI-s, pasi në delegatët që do përfaqësojnë vullnetin anëtarësisë nesër në Konventën Kombëtare zgjedhore janë zgjedhur me parimin një anëtar një vot. Pra ka qenë një propozim i bazës dhe në gjithë bashkitë e vendit to delegat janë zgjedhur me parimin një anëtar një vot. Është vlerësimi i jashtëzakonshëm sepse konfirmon. Sa delegat do të jenë nesër? Nesër do janë rreth 3100 delegat, po, ku mos gaboj 2600 delegat që vinë në të zgjedhur dhe pjesa tjetër janë delegat që trashëgojnë mandatin për shkak funksioneve që kanë kryetar bashkisë, anëtar këshillë bashkiak e tjerë me radhë, por ajo çka duhet vlerësoj tek procesi për zgjedhjes së delegatëve, po, ka të bëjë me procesin demokratik që LSI ka ndjekur, sepse shumë nuk është e lehtë për një parti politike të krijojë një proces zgjedhor me parimin një anëtar një vot për delegat. Ne shikojmë sot që në klasën politike shqiptare është shumë e vështirë që një kryetar partie të zgjidhet me parimin një anëtar një vot, ajo më të zgjidhësh 2600 delegat, po themi nga 5000 delegat që ishin në garë me parimin një anëtar një vot. Kjo edhe një herë konfirmon demokracinë e strukturave të brendshme të Lëvizjes Socialiste për Integrim, konfirmon punën e mirë të strukturave, sepse ishte një test të për strukturat e LSI-s, dhe konfirmon njërë që LSI përfaqësohet nga njërës të përgjeshëm, serios, cilët janë të aftë të menagjojnë në mënyrë të përgjeshme këtë situatë, dhe për këtë dua të falenderoj gjithë antarët të Lëvizjes Socialiste për Integrim, persona që kanë qenë në pozicione drejtuese që kanë drejtuar këtë proces. Okej. Okay. Ndërkohë unë do doja ta rimerja edhe një herë propozimin e Metës sot në mbledhjen e kryesisë, mbledhje me dy herë të mbyllura, po u lexoj me pak fjalë edhe për publikun. Ju jeni propozuar sekretari i përgjithshëm, zëvendës kryetar të LSI-s, zoti Meta ka propozuar Petrit Vasilin, sekretar të përgjithshëm Endrit Ibrahimllajin, nën kryetar të LSI-s Luan Ramën dhe Kedi Mehmetaj. Së pari, dua t'ju pyes ndryshimi me zëvendës kryetarit dhe nën kryetarit, ku është zoti Ibrahimllaj, më pas do ju pyes edhe për pozicionin tuaj. Unë do të shpjegoj funksionet brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, por do ju them që zoti Meta propozimet e tij i bën në Konventën Kombëtare zgjedhore, sepse i drejtohet Konventës Kombëtare zgjedhore. Për sa i përket
raporteve apo dallimeve midis këtyre pozicioneve, mendoj që pozicioni i zëvendës kryetarit është pozicion politik që zëvendëson, pra është personi më afër politikës kryetare dhe ndjek nga ana politike funksionimin e lëvizjes së listës për ndërrim. Të dy nën kryetarët delegojnë në bazë të vendimeve të kryesisë apo rrethanave të tjera për të përmbushur veprimtarinë e lëvizjes së listës për ndërrim, ndërsa sekretari ka rol administrativ dhe organizativ brenda strukturave të LSI-së dhe merret me menaxhimin e gjithë procesit të funksionimit të LSI-së. Ajo që ka duhet vlerësojmë ditën e nesërme është që në fakt nuk është risi për lëvizjen e listës për ndërrim, por është një proces i cili ka dhënë sukses për sa i përket në vitin 2012 kur ne aplikuam për herë të parë, është votimi elektronik, pra të gjithë delegatët do votojnë në mënyrë elektronike, do kenë mandatin e delegatit dhe nuk e di nëse e kam e vete. Do kenë mandatin e delegatit dhe do votojnë duke çakuar kartën kartën e delegatit, do marrin pjesë në votime. Por e rëndësishme nesër është që gjithë konventa është konceptuar në një arenë bashkëbisedimi dhe debati konstruktiv brenda strukturave të LSI-së, një debat i cili do të sigurisht do të jetë publik për të përcjellët nga media. Ne nesër do miratojmë statutin e ri të lëvizjes së ndërrim, pra delegatët do i propozohet draft statuti aktual dhe më pas ato duke do bëjnë propozimet e tyre mbi përfshirjen e elementeve që ato dëshirojnë për përmirësuar veprimtarinë e organizimit të LSI-së apo dhe atë që LSI-a vetë përmban. Dhe kjo është shumë e rëndësishme pasi jep mundësinë delegatëve të propozojnë dhe na jep ne mundësi që të marrim sa më shumë komunikime, sa më shumë ide dhe mendime mbi funksionimin tonë dhe e hap LSI-n në bazë në kuptimin që komunikon me bazën në këtë drejtim, me qëllim që vendimarrja mos jetë thjesht e kryesisë, thjesht e po themi e komitetit drejtues kombëtar, por të jetë diku dhe më e gjerë se kjo, me qëllim që strategjia jonë që ne do ndjekim të jetë strategji e cila të ketë sukses. Meqense përmendë numërimin dhe votimin elektronik, pra për herë të parë ne do të shohim të aplikohet dhe në fakt është era e dytë për ne. Megjithatë, e di pse them këtë, sepse është bërë shumë zhurmë për të aplikuar në shkallë vendi zgjedhjet e 2017-s. LSI mos gaboj ka qenë dakord, por më pas është hequr dorë nga të gjitha partitë. Pse sipas jush nuk mund të shtrihet në shkallë vendi kur ju e bëni brenda partisë, nuk mund bëhet në gjithë territorin? LSI ka sjellë modelin e saj duke bërë brenda partisë, ka thënë që LSI aplikon një proces të tillë dhe unë mendoj që është shumë korrekte, është shumë demokratike, është shumë e thjeshtë për të realizuar, më thotë thjesht të kesh vullnet pozitiv për të realizuar këtë proces dhe midgjithashtu proces i cili e bën transparent, po themi, të gjithë procesin, sepse është një votim elektronik dhe numërimi do të jetë në mënyrë elektronike. Kjo është nuk është rrisi sepse ne është era dytë që ne e aplikojmë, por gjithmonë ne kemi vendosur këtë traditë dhe jo vetëm për zgjedhjen jo vetëm për votimin në konvent, por dhe për të zgjedhur kryesinë, e cila zgjedhet nga komiteti drejtues kombëtar, ne përsëri aplikojmë votimin elektronik. Ky votim dhe ky numërim lë ka hapësirë për abuzim? Nuk mund të ketë hapësirë për abuzim, sepse rezultati është shumë kohë reale dhe ne ndjekim rezultatin, ndiqet në momentin që ti përfundon mandatin e fundit delegatit, ai printohet dhe në kohë reale dalin të dhëna dhe del edhe rezultati, absolutisht nuk ka mundësi për të abuzuar, sepse çdo gjë është reale dhe transparente. Unë pyetem më tepër, kishte në funksion të një projekti madhor për zgjedhjeve të përgjithshme, ndaj të them që a ka merak nga partitë për këtë numërim elektronik, mund të shkaktoj panik tek partitë? Unë mendoj që kjo është vullneti forcave politike të vendit, sepse ti je shumë i sigurt që nëse do ketë vullnet politik për ta realizuar gjë të tillë, kjo është lehtësisht e realizueshme dhe kjo i takon klasës politike në vendin tonë, i takon përgjithshmërisë që do kenë për sa i përket reformës zgjedhore apo dhe procesit zgjedhor që ne kemi në 2017, pra në mos gabim pas 7 muajsh. Pra është vullnet politik, klasë politike, nuk mendoj se ka vështirësi për të aplikuar, është lehtësisht i aplikueshëm, se ky nuk është model që ne bëjmë për parë, ky vjen model nga vendet më të zhvilluar, po themi europiane, dhe ndaj është një model i cili për ne ka qelluar i efektshëm dhe ka dhënë rezultat pozitiv. Doja të pyes për propozimin që Meta ka bërë sot, pavarësisht se ju thartë propozimin do bëhet zyrtarisht nesër në konvent, por ju jeni propozuar për sekretari i përgjithshëm, është një detyrë më impenjative nga kjo e nënkryetarit apo jo, Brenda Llari? Unë mendoj që brenda strukturave të lëvizjes së listës për integrim nuk është e rëndësishme emrat të cilët propozohen në strukturat drejtuese,
Unë do ju them që sekretari përgjim aktual, zoti Rama, ka bërë një pun të mrekullueshme me strukturat e LSI-s, pra LSI-a ka një model funksionimit të sekretariatit, po themi sekretariat përgjim, ka një model funksionimit të nënkryetarëve të partis, no. Ka një model funksionimit të zëvendës kryetarit, sepse Petri Vacili është zëvendës kryetari aktual, pra nuk është risi për sa i përket këtij modeli, sepse ne kemi një model të efektshëm të funksionimit, ajo çka është rëndësishme është përgjegjësia që drejtuesit e LSI-s kanë, leadershipi i LSI-s ka, por mbi gjitha përgjegjësia që antarësia e LSI-s apo dhe të zgjedhjet e tjera të LSI-s kanë për sa i përket funksionimit të LSI-s, sepse un kam bindjen që një parti politike e mirë organizuar, e mirë që funksionon në mënyrë shumë të mirë dhe është serioze në vendimare, është serioze në respektimin e strukturave, do të jetë po aq serioze nëse dhe në menaxhimin e qeverisë së vendit, sepse është një model që trashëgohet. Pra, partitë politike janë pasyra e së ardhmes, sepse nesër ato do konkurrojnë për të qenë pjesë e qeverisës dhe në atë model që kanë brenda organizimit të tyre, brenda funksionimit të tyre e transmetojnë në qeverisën e vendit. E gjatë, megjithatë mund të këmbgulë edhe pak te ky pozicion, sepse për të bërë edhe një krahasim, kur shoh në Partinë Socialiste kush është sekretari përgjithshëm, njëri me shumë vite karrierë në politikë dhe kur shoh e ndritin përballë ka një diferencë të madhe përvoje. Ju step pak kjo ide, sepse të mbash të organizosh partinë nuk është diçka e lehtë, mund mos dukesh shumë në vit parë, por është një punë në teren që është shumë e mundimshme. E keni pranuar me qef këtë propozim? E para në unë po ju flas për pozicionet, pa. Sepse kjo nuk është propozim që është pranuar nga ana ime dhe nuk është propozim se kjo edhe nëse propozohet do votohet. Po. Pra nuk e di nëse unë zgjidhem në opozicion apo jo. Okej, dakor, por deri tani jeni kandidatura vetme dhe ne ndim peshën e Ilir Metës në partinë tuaj. Unë po ju flas parimisht për sa i përket funksionimit të këtyre pozicioneve brenda partisë, pra nëse intereson opinionin publik që ne të flasim për organizimin e partive, sepse më e rëndësishme është mbi përshmëri që qytetarët kanë. Po. Unë mendoj që nuk ka dallim ndërmjet partive politike, sepse dallimin midis këtyre nuk e bëjnë thjesht emrat, por e bëjnë dhe histori që kanë. Partia Socialiste ka një trashëgimi shumë të vjetër dhe shumë të madhe në klasën politike shqiptare. Lëvizja Socialiste për Integrim është një parti që tani më ka kurorëzuar 12 vitet e saj, është një parti politike e cila në filozofinë e saj mbështetet fort te rinia, mbështetet fort tek investimi që i bëhet rinisë, dhe mendoj që brenda LSI-s, brenda strukturave të Lëvizjes Socialiste për Integrim ka një harmonizim brezash dhe ka një harmonizim perfekt të eksperiencës së atyre të cilët kanë vite të tëra që merren me punë dhe energjisë së re që afrohet gjithmonë më shumë pranë strukturave të LSI-s. Megjithatë, më lejoni të këmbgul pak tek kjo frymë e re që po vjen LSI dhe që nga disa analistë është perceptuar si një përpjekje e Ilir Metës për të larguar ata që mund të jenë kundështarë dhe për të sjellë figurat e reja me të cilët mund të sillet në mënyrë më komode ardhja juaj dhe e Kedi Mehmetajt, kështu gjykoja fillimisht, ndërkohë ju sërish propozoni në një posta akoma më të rëndësishëm, si i përgjigjeni këtyre zërave skeptik në partinë e tretë më të madhe të vendit? Unë ju siguroj që në LSI ka debat konstruktiv, për këtë siguroj që debati ekziston, edhe brenda strukturës LSI ne debatojmë. U kujtoj konventin kombëtar zgjedhor të 2012 kur ne patëm debat të ashpër konstruktiv, po themi, brenda strukturës LSI për sa i përket ulës së moshës së antarësisë në parti, pra nga 18 vjeç ne e bëm në 16 vjeç dhe brezi, po themi, i Lëvizjes Zinore për Integrim, unë atë kohë si kryetari i Lërisë mbrojtëm së bashku me Ketin dhe me shumë drejtues tjerë të Lërisë apo dhe antar që ishin atë kohë delegat mbrojtëm të rinj që duhet të jetë 16 vjeç, patëm një rezistencë, po themi, në thonjza nga një pjesë e strukturave të partisë që mendonin që duhet të jetë 18 vjeç, ne e kaluam në votim dhe votimi ishte shumë pozitiv në favor të 16 vjeçarëve dhe sot mendojmë që kemi bërë gjë më të mirë, sepse i kemi dhënë atyre një mundësi përfaqësimi dhe i kemi dhënë vitalitet për sa përket funksionimit të LSI-s. Unë nuk e shoh luftë brezash këtë gjë brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, por e shoh më shumë përgjegjësi për të vazhduar përpara, për punuar të gjithë në ekip, sepse filozofia e funksionimit të LSI-s është filozofia e ekipit. Është filozofia e harmonisë së strukturave me njëra tjetrën dhe këtë LSI-a ka që në qelizën e saj. Pra, harmoninë, solidaritetin
dhe funksionimin e ekip. Kjo na bën ne të jemi sot këtu ku jemi, kjo na bën ne që të kemi një po themi rritje progresive dhe të qëndrueshme në klasën politike shqiptare, sepse kemi harmoni me njëri tjetrin, punojmë në ekip, por megjithëse kemi transmetojmë mesazh të qartë për sa i përket votuesve, për sa i përket qytetarëve të votën tonë, por megjithëse jemi të drejtë për drejtë në komunikim me votuesit. Okej, okay, mbetemi edhe pak tek partia se më pas do ju pyesë në raport me qeverisjen. Po, megjithatë besoj patjetër që ngjitja juaja kaq e shpejt ka shkaktuar në një farë mënyrë xhelozi brenda partisë. Jeni konscient për këtë? Ndjeni këtë ndritë se është natyrë njerëzore, nuk është ndonjë gjë e keqe. Mendoj personalisht un apo gjithë struktura e LSI-së, nuk mund ta veçoj strukturën e LSI-së, shpesh na thonë njerëzit lëvizja rinore për ndikim të LSI-a. LSI-a është një, vërtet ka lëvizja rinore. Jo, nuk po them, këtë brez ka lëvizja rinore për ndikim një ekip të mrekullueshëm, që po synon të marr kuponin e partisë përveç Metës, po vini ju të rinë ndërkohë të tjerët janë pak më poshtë. Unë nuk e shoh këtë në këtë aspekt tentim për të marrë disa më poshtë, disa më sipër. Kjo është një përgjegjësi më e madhe. Kjo është një punë në ekip. Kjo është një vlerësim që i bëhet dhe po themi dhe atyre të rinjve të re që kanë kontribut shumë të madh në vizion socialiste për integrim, por ju kujtoj këtu që LSI ka qenë gjithmonë e hapur ndaj këtij mendimi dhe filozofie. Ju kujtoj këtu që deputetja Mehmetaj u bë deputete në 2000 në këtë mandat kur ishte vetëm 19 vjeç dhe mori mandatin në emër po themi të LSI-s, por vinte nga rradha e lëvizjes së Lenor Pintegrim. Të njëjtën gjë është bërë me ish kryetaren e Lirisë Erisa Xhixhën. Të njëjtën gjë është bërë me shumë antarë të rinj dhe të reja në këshillat bashkiake të vendit, cilët vërtet kanë rezultuar të efektshëm dhe kanë dhënë një kontribut shumë të rëndësishëm jo vetëm për lëvizjen socialiste për integrim, por një kontribut shumë të rëndësishëm në komunitet, pra dhe në shoqëri. Pra gjithë kjo filozofi e LSI-s, pra kjo që ju e shikoni si kapje kopole, nuk është kapje kopole, kjo është një filozofi e cila ka një gjenes, ka një fillesë që në vetë themelimin dhe krijimin e lëvizjes socialiste për integrim, por që na vendos neve përpara përgjegjësive shumë të mëdha, përpara sfidave shumë të mëdha dhe ne nuk kemi kursesi se si të ecim përpara pa hedhur vështrimin nga e kaluara, pa hedhur vështrimin nga ato po themi antarë cilët themeluan LSI-n dhe nga ta antarë cilët vazhdojnë dhe të punojnë dita ditës për lëvizjen socialiste për integrim. Pra në konkluzion të gjithësaj po themi bisede për këtë çështje, unë gjykoj që harmonia perfekte e eksperiencës e asaj kulture që LSI ka pas me energjinë e re, me dëshirën për të punuar dhe për të ecur përpara, me dëshirën për të parë gjërat ballas dhe për të qenë hapur përballë jo vetëm antarëve të LSI-s, por edhe përballë votuesve kur ti shkoni kërkon votën, ka si një kombinim perfekt funksionimit të LSI-s. Të flasim pak për qeverisjen e ndrit, besoj muaj dhjetor nga ajo që kemi dëgjuar nga zoti Meta është një muaj i rëndësishëm sepse do të përcaktohet veçëndrimi i LSI-s në raport me qeverisjen dhe koalicionin e zotit Rama, nga ana tjetër Rama shprehur mjaft i gatshëm për ta vijuar bashkëpunimin, pavarësisht se ende nuk e keni marrë postën e sekretarit përgjithshëm, po më duhet të të pyes edhe për këtë temë të rëndësishme politike. Cili është mendimi juaj në lidhje me koalicionin dhe sipas jush a duhet ta avijoj LSI koalicionin me PS-n? Për ta filluar nga kjo e dyta, duhet LSI ta avijoj koalicionin me PS-n? Ky nuk është vendimi im apo një grupi të rinj të re apo një grupi drejtues të lëvizjes së opinionit, se vendimi më pas janë një vendim janë që i përket strukturat LSI, si përket konventës së LSI-s, cilët e marrin këtë vendim në kohën e duhur. Komenda e nesër pra do të vendoset për këtë apo? Komenda e nesër është një komendë zgjedhore ku zgjidhen strukturat e reja drejtuese. Padyshim që nesër do të kenë opinione dhe mendime mbi qeverisjen e vendit dhe nesër do në logjikën time mendoj që do ketë një debat konstruktiv për sa i përket kësaj çështje, pasi sigurisht LSI brenda LSI-s ka opinione dhe mendime të ndryshme mbi funksionimin e qeverisjes. Ju edhe në garën për kryetar LSI-u e patë ishin tre kandidatë në garë, ku gjithsesi nga kandidatët kishin vizion dhe qëndrim të ndryshëm për sa i përket qeverisjes së vendit, për sa i përket koalicioneve dhe gjitha me radhë. Por ajo çka unë siguroj, ju siguroj me përgjithësi maksimale që lëvizja socialiste për ndikim i merr vendimet në kohën e duhur, në momentin e duhur, i merr vendimet duke diskutuar me duke respektuar strukturën e LSI-s, duke respektuar forumet e LSI-s, por gjithmonë duke respektuar dhe votën e qytetarëve të vendit tonë. Qytetarët ju kanë votuar në fakt që të jeni pjesë e këtij koalicioni, ju ende nuk e keni bërë një analizë për këto 3 vite gjysmë qeverisje apo jo? Cili është gjykimi juaj për qeverisjen?
në gjykimin tim për qeverisën, unë gjithmonë kam një mendimin, kam mendimin tim dhe gjykoj gjithmonë që qeverisja gjithmonë ka nevojë për përmirësim. Po. Në këto kohë ku ndodhet vendi jonë, në këto zhvillim që Shqipëria duhet marrë, vërtet gjithmonë kemi nevojë për përmirësim, gjithmonë kemi nevojë për rritje, gjithmonë kemi nevojë për një energji nëse përsa i përket qeverisë, sepse asnjëherë nuk mund të kënaqemi me atë çka kemi në këto momente, sepse gjithmonë përshmëritë tona është më të larta, sepse nëse në ti kërkon përshmëritë më të larta, ti nuk mund të realizosh objektiva dhe mendoj që kjo është gjithmonë një virtyt i një politikani, sepse nëse përshmëritë janë gjithmonë më të vogla, atëherë ti je sigurt që ti nuk do arrish të realizosh ato. Përshmëritë tona janë gjithmonë më të mëdha, sepse ne kemi një sfidë të jashtëzakonshme, kemi një sfidë me në radh parë me votuesit, cilët na dhanë mandatet para pra po themi në vitin 2013 në zgjedhjet e fundit, na dhanë mandat këshilltarëve, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë në 2015, po i sigurohet që sfida e vërtet e Lëvizjes Socialiste për Integrim është përmirësimi i vetvetes, përmirësimi i saj për të shërbyer në mënyrë maksimale qytetarëve të vendit tonë dhe për të qenë sa më transparent me ato, sa më të hapur dhe për të qenë politika konkrete të cilat janë të prekshme nga opinioni publik. Për shembull, nesër në Komendën Kombëtare Zgjedhore do të ketë një debat për sa i përket projekt platformës politike të vitit që vjen. Pra ne nesër do vendosim të shtylla kryesore të funksionimit të LSI-s, të shtylla kryesore të projektit ton politik, do ketë debat mbi po, cilat janë këto shtylla, nëse mund të themi. Shtylla kryesore është ekonomia, po? Ku është arsimi, është rinia. Padyshim që edhe mjedisi në kohën ku ne jetojmë zhvillimet janë të shpejta. Përsa i përket këtyre shumë e rëndësishme është bujësia dhe dhe merr vëmendjen dhe fokusin kryesor të Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë drejtim, jo vetëm se ne përfaqësohemi në mënyrë dinjitoze me një post ministror të tillë nga ministri Panariti, por është filozofia ka qenë gjithmonë pjesë e projektit politik të LSI-s. Pra këto mendime nëse do diskutohen në Komendën Kombëtare Zgjedhore dhe padyshim që ne do dalim me propozime konkrete pas konvendës, jo vetëm për anën organizative dhe funksionimit të LSI-s, që mendoj që më shumë është për, po themi, për konsum të brendshëm të LSI-s, por dhe për sa i përket opinionit publik me politika konkrete të cilat do të shërbejnë si shtylla kryesore të programit ton politik në zgjedhjet 2017. Me që më kujtuat ministrat, ajo që bën përshtypje zoti Ibrahim Llari është se asnjë prej ministrave nuk është në këtë kupolën drejtuese të partisë suaj. Është një ndarje e qëllimshme kjo apo qëllimshme në rastin e funksionimit të partisë apo le të themi është një spostim që i bëhet këtij grupi ministrash? Nuk është spostim. Sepse mund t'ua përmend asnjë prej ministrave nuk është. Po madje zoti Manjani la po themi pozicionin në kryetarit për të zëvendësuar nga unë apo tek edhe Gjosha, pozicionin në kryetarit për të zëvendësuar nga Kedi në muajin qershor, mos gaboj, sepse është një vendim i Komitetit Drejtues Kombëtar i LSI-s që të ndahet pozicioni i ministrit nga pozicioni i drejtues të partisë për të kushtuar vëmendje maksimale qeverisë së vendit, sepse ne vlerësojmë maksimalisht që ka një ndarje të tillë për sa i përket kohës dhe punës që duhet bëj, pra një ministër vërtet është antar i një partie politike. Po. Por duhet kushtoj shumë punë për sa i përket qeverisës së vendit, për sa i përket objektiva që ka ministria e tij për të rritur performancën dhe për të rritur shërbimin ndaj qytetarëve. Ndërsa për sa i përket funksioneve të brendshme brenda partisë, po them që janë funksione që cilat ndahen në këtë drejtim për të shërbyer më shumë funksionimit të LSI-s, për të shërbyer më shumë realizimit të objektive që do ketë LSI-a, por megjithatë për të krijuar dhe një po themi jo peshore të pozicioneve, por për të ndar ato pozicione me qëllim që puna të jetë efikase dhe të ketë rezultat. Pra le të themi është një linjë partie kjo, nuk ka lidhje me spostime e emrave të ministrave. Është një linjë partie, është një linjë funksionimi të LSI-s. Unë e them shpeshherë që në LSI përfaqësohesh në mënyrë dinjitoze, në kuptimin LSI t'jep mundësinë e përfaqësimit, nëse ti arrin që të kontribuosh, të japësh ato rezultate jo vetëm për Lëvizjen Socialiste për Integrim, por dhe në ato pozicione që ti shërben shoqërisë dhe opinionit publik, sepse vërtet ne merrem politik, vërtet konsumi joni përditshëm është politika, por megjithëse ne jemi qytetarë të këtij vendi. Dhe ajo çka ne bëjmë në politikë është shërbim të vendit, është shërbim të qytetarëve, sepse rëndon drejt për drejt mbi interesat tona,
rëndon drejt për drejt mbi familjet tona dhe rëndon drejt për drejt mbi trinë dhe tretë të këtij vendi. Pra, logjika e funksionimit ton është një zinxhir i pandalshëm që fillon, po themi, me organizimin politik, me funksionimin ton të përditshëm, por qëllimi kryesor ka shërbimin qytetar. Duhet ju pyes, meqense ju folët për fushatën e tre kandidatëve për kryetar të partisë LSI-s para disa javësh, dy prej kandidatëve artikuluan qëndrimin se ka ardhur koha që kryeministri të vijë nga LSI. Ishte një qëndrim që u përkra gjerësisht në këtë parti gjatë asaj fushate. Meta nuk e përmendi këto, por dy kandidatë e përmendën. Apo ishte, le të themi, një qëndrim elektoral para fushate, ose më mirë me qëllim fushate i dy kandidatëve? Mund të që ishte qëndrim i platformës politike që ato ka ndatë ndoqë. Po gjeti përkratje, përkratje në parti? Mos gaboj, sepse tani duhet kemë ato nuk morën dhe tabelën rezultatë, mos gaboj që kjo përqindje, ato cilët nuk morën pjesë në votime, dhe ato cilët votuan për profesor Shëzajun dhe profesor Parim Spajun, mos gaboj përbëjnë totalisht të 24%, më zgaboj, por duke referuar 76% ishte meta. Por duke referuar dhe atyre që nuk morën pjesë, po ti mbledhësh të tre këto faktor. Pra kjo ishte përqindja, po themi, e të dy kandidatëve, por dhe atyre cilët nuk arritën me ndonjë pjesë në votim, sepse përqindja ishte 84% e pjesëmarrjes. Ideja për të patur kryeministën nga LSI-a nuk gjen përkrahje në LSI? Në një parti politike si LSI dhe kjo përqindje duke referuar, po themi 55.000 antarëve që LSI-s ishin hedhur për të marrë pjesë në zgjedhje, përbën një numër caktuar, nuk duhet ta kap këtë aspekt. Po them që ajo ishte platformë politike që ndërmorën ato kandidat, ashtu e menduan të ndërtonin fushatën, e ndërtuan në ato mënyrë. Në fundit debati LSI funksionon në basë një debati të brëndshëm, konstruktiv, të hapur. Ato teza i hodhën në komunikim me opinionin, po themi, me antarësinë e LSI-s, gjetën mbështetjen e tyre, por sigurisht të forma politike mbi drejtimin e LSI-s. E zotit Meta mori mbështetjen më të madhe dhe i sot është kryetari i LSI-s. Megjithatë, më lejo të këngulem edhe një herë, pavarësisht se vendimarrja do jetë më vonë, por duke qenë se do doja mendimin tuaj personal, a duhet LSI ta vazhdojë qeverisjen me Partinë Socialiste? Tani, nëse merresh, unë nuk mund të jap një mendim personal nëse LSI do të vazhdojë qeverisjen me Partinë Socialiste apo jo. Po. Unë mund t'ju them që ky vendim do merret në kohën e dur, dhe ky vendim i përket strukturave dhe forumeve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ajo që ka unë duhet të them është që LSI punon në çdo ditë në rritjen e performansës saj, punon çdo ditë në rritjen e shërbimit qytetar në ato dikastere ministrore që mbulon, apo dhe aty ku ka antar të këshillit bashkiak, antar në parlamentin e Shqipërisë, sepse unë e them shpeshherë dhe këtë e mbroj me bindje që jo çdo gjë varet nga ne si individ, si politikan, por në fakt ne kemi ndorë disa gjëra. Kemi ndorë të jemi konkret, kemi ndorë të jemi të drejt për drejt, kemi ndorë të jemi të thjesht dhe të hapur me votuesit tanë, me opinionin publik, por dhe me funksionimin e LSI-s. Dhe këto karakteristika, kjo mënyrë funksionimi e LSI-s, këtë linjë politike të përgjeshmërisë dhe seriozitet që LSI ka, na ka bërë të jemi sot ku jemi dhe kam besim maksimal që do të vazhdojmë këtë linjë dhe do vazhdojmë pa u lëkundur në objektivat që dhima tona. Me gjitha dhe më duke një pak më te për hermetik se shduhet në sensin që imagino kur të jeni sekretari përgjithshëm sa hermetik do jeni ndritë. Ndaj insistova disa erë të çështja e qeverisjes. Pse ky hezitim nga Meta, por edhe nga gjithë ju për të prononcuar në raport me qeverisjen? Qfar prisni ju? Pra, prisni vendimin e bazës, apo qfar? Apo prisni le të themi një ftesë nga para tjetër? Ne kemi fokusuar në këto momente si drejtues të Lëvizjes së Mendimit, kemi fokusuar energjitë tona në organizimin e këtij procesi të brendshëm brenda LSI-së. Ministrat janë pjesë e kabinetit, janë pjesë e qeverisjes, drejtohen nga kryeministri i vendit, por përfaqësojnë, po themi, institucionet të cilët janë përfaqësues të Lëvizjes së Integrimit dhe ajo çka për ne është më e rëndësishme në këto momente ka të bëjë në dy faza kryesore. E para, funksionimi normal, funksionimi pozitiv dhe funksionimi gjithmonë i përhershëm dhe i drejtë për drejtë i strukturave të LSI-s dhe puna e drejtë për drejtë e ministrave të LSI-s, shërbimi që mund t'japin ato qytetarëve
artimi politikave në parlament, pra artimi politikave në qeverisjen e vendit, përsa e përket mbrojtjes së ligjeve, kur është për të mbrojtur, por amanda përmisimit të ligjeve me amendamente, kur është për të bërë, se shpesh që na thonë që ju kundështuat këtë ligjë. Unë sigurisht që LSI nuk kundështon ligje. Po. LSI përmison cilësinë atyre për këtë ligjeve. Nëse sot kemi një amendament apo diet nëse dëgjuat dje kryetarin e grupit parlamentar të LSI-s përsa e përket aksizës. Po. Se gazet mos gaboj, ju e kuptoj, ajo nuk është, ai nuk është një kundërshtim i LSI-s. Ai është thjesht një përmisim i cilësisë së atij projekti ligjë. Dhe unë mendoj që LSI-a ka një analizë shumë të fortë në këto, po themi 3 vite e gjysë qeverisje. LSI gjithmonë ka luajtur një faktor të rëndësishëm të stabilitetit politik të vendit, qëndrueshmërisë politike. Unë kujtoj këtu që zoti Meta shpeshherë apo dhe profesorët e LSI-s kanë qenë shumë të rëndësishëm në reformën e madhe të vendit duke ruajtur një ekuilibër shumë të fortë politik, sepse ky ekuilibër politik i shërben vendit dhe jo LSI-s, sepse nuk është qëllimi për të shërbyer LSI-s, nëse ne duam që të forcojmë LSI-n atë të themi po, çdo gjë është në rregull, vazhdojmë punën tonë të merat, por kjo nuk na shërben neve, sepse në fund fare ky është vendi jon. Pra ne i shërbejmë vendit duke përmirësuar projekt ligje, cilësinë e tyre, duke përmirësuar qeverisjen e vendit nëpërmjet përfaqësuesve të LSI-s, pra duke bërë një punë me performancë lartë, edhe pse ju siguroj këtu që jo çdo gjë varet nga ato, sepse dhe fondet janë të kufizuara në këtë drejtim, sepse buxheti i Shqipërisë aq është dhe mundësia ato mund të kenë aq të tillë janë, sepse fokusi mbi funksionimin e qeverisjes e ka kryeministri në dorë ta vendosi apo dhe po themi kabineti qeveritar, por LSI jep kontributin maksimal dhe kurseci nuk dishikoni LSI ndonjëherë penges të qeverisjes së vendit. LSI këtë nuk e ka bërë në ditët më të vështira, po themi të saj, edhe nëse ju kujtohet, sepse e kujtoj me vëmendje apo e kujtoj shpeshherë vitin 2008 përsa për këtë ndryshimeve në kushtatut apo grevës urisë, do të më dhanë atko, ishin për diçka parimore që muaj më vonë u pa e qartuar që ishte e drejtë. Pra gjithmonë linja logjike dhe linja politike e LSI-s është e drejtë dhe është në shërbim të qytetarëve. Zoti Ibrahim Llari, LSI-ja aktualisht ka diku tek mos gaboj 19 apo 20 deputet, 20 deputet, ndërkohë cili është objektivi për zgjedhjet e 2017-s? Çfarë numri synoni ju si parti? Unë nuk mund të flas zot me numër, nuk mund të them 20, 30, 40, 50, 60, ky nuk është sepse shpeshherë nuk mund të bëjmë retorikë për të thënë nuk është i rëndësishëm mandati, sigurisht mandati shumë i rëndësishëm, sepse ti me sistemin aktual që kemi është i rëndësishëm numri, sepse ti me mandatet që merr ke mundësi që të implementosh projektin tënd politik në qeverisjen e vendit dhe ke mundësi të shërbesh qytetarëve. Unë nuk e fokusoj gjithë këtë gjë të rëndësia e mandatit se sa tek përmirësimi i LSI-s dhe puna e palodhur jo vetëm drejtuesve të strukturave të LSI-s, por edhe përfaqësuesve të LSI-s në qeverisje për të përmirësuar performancën, për të shërbyer vendit, për të krijuar politika të cilat janë në shërbim të vendit dhe na krijojnë ne një qëndrueshmëri ekonomike, na krijojnë neve na sjellin ne një sistem arsimor i cili nuk prodhon kaos, por një sistem arsimor i cili prodhon leadership, pra një sistem arsimor të mirë orientuar në tregun e punës, por mbi gjitha i krijon mundësinë rinisë që të ketë përfaqësim, të ketë përfaqësim në mënyrë dinjitoze, por mbi gjitha i krijon dhe mundësinë që të kemi ne një rini e cila arsimohet në mënyrë dinjitoze në vendin tonë, por dhe përfaqësohet në tregun e punës europian, po aq në mënyrë dinjitoze. Po kam ngul disa herë te arsimi, ka probleme ligji i arsimit të lartë? Ne kemi cilësuar, ne kemi dhe në kohën kur ligji po kalonte, ne kemi pasur qëndrimet tona për sa më këtë ligjit në arsimin e lartë, kujtoj dy deputetët tonë, zoti Rama dhe Mehmetaj, kanë pasur qëndrimet e tyre për sa i përket ligjit të arsimit të lartë. Ne e gjykojmë që duhet përmirësuar, duhet punuar shumë në këtë drejtim, por ajo çka është më e rëndësishme duhet një përgjegjshmëri maksimale në vendimarrje dhe duhet një përgjegjshmëri maksimale për sa i përket jo vetëm hartimit, por edhe zbatimit të ligjit dhe nxjerrjes së dhe përmirësimit të ligjit nëpërmjet një dialogu më të gjerë, sepse nuk na mungon. Nuk mund të jemi ne individ cilët dim gjithçka në këtë vend. Ne mund të dialogojmë, mund ta hedhim në opinion publik si tezë, mund të marrim opinione dhe mendime, mund të krijojmë teza pro dhe kundra dhe mund të nxjerrim një ligj shumë pozitiv i cili në fund fundit i shërben të rimet të cilët arsimohen, sepse ky model funksionimi nuk rëndon vetëm
sistemin arsimor, por mbi gjitha rëndon dhe familje shqiptare. Okay. Që nga ana psikologjike, por dhe nga ana ekonomike, sepse ato gjithë duan që të fëmijët e tyre të studiojnë dhe fëmijët e tyre të kenë mundësinë e studimit dhe nuk është kjo historia jo me 5, jo me 6, por është transparenca që duhet të ketë kjo proces, që t'i bëj këto të lidhe të reja, që të jenë të vetëdijshëm për procesin që presin dhe jo në mes të rrugës të ndrojnë lojat, jo në mes të themi të lojës të ndrojnë në rregullat. E qartë. Ndërkohë dua t'ju pyes edhe një herë për sa i përket peshës që LSI synon. Ju aktualisht jeni forcë tretë. Synoni që t'jeni forcë dytë apo dhe parë në zgjedhjet e 2017-s? Cili është objektivi? Pra, po insistoj disa herë sepse duhet të keni një objektiv për zgjedhjet e 2017-s. Objektivi ynë kryesor, po, dhe këtë po e them këtu dhe ke për ta pas dhe ke për ta parë dhe në muajnë vazhdim, është përmisimi pikësëpari i vetë vetës, përmisimi i përfajsësve tanë në qeverisën të vëndit, dhenjen e maksimumit tonë në qeverisën e vëndit, dhenjen e maksimumit ku do që ka përfajsës të rësis për shërbyrë qyvetarve, por mbi gjitha sfidën më e madhe është se si ne të kryojmë një sistem politikash në shërbim të qytetarëve dhe me qëllim që ato të kenë përkraje maksimale dhe të jetë në bashkëpunim me qytetarët duke përdorur dialogun, transparencën, gjithë elementet tjera më kryesore. E shoh që e paske veshur xhaketën e sekretarit përgjithshëm që sot e ndrit dhe është vështirë të shkëpus në një qëndrim krahasnie zyrtare të LSI-s. Megjithatë, të të pyes pak për reformën drejtësi, një reformë që ka mbetur pezull për shkak të një ankimimi që ka bërë Partia Demokratike dhe Unioni i Gjyqtarëve. Ka perceptime, është një pjesë e rëndësishme e qeverisë që thotë se po e pengon Partia Demokratike këtë reformë. Sipas jush, a SPD që po e pengon reformën? Unë nuk dua të kthehem në kohë, por po të shikoni të gjithë linjën politike që LSI ka mbajtur për sa i përket reformës në drejtësi, por dhe reforma tjetra në vallëzimin, po me që ndalëm tek reforma në drejtësi, ka qenë koherente, ka qenë dialog dhe bashkëpunim. Dhe ne përsëri jemi gjithmonë pro dialogut, pro bashkëpunimit, për të dhënë një zgjidhje sa më të mirë, sepse çdo gjë rëndon drejt për drejt mbi qytetarët e këtij vendi. Ajo çka ka më shumë rëndësi sot nuk janë këto, po themi, cicmicet e vogla, ajo gasimet e vogla, po ky jo pa ai, po e rëndësishme është dialogu, komunikimi, bashkëpunimi për të shërbyer vendin, sepse në fundit asnjë palë nuk humb nga dialogu dhe nga bashkëpunimi. Të gjithë fitojnë. E qartë, por në këtë rast çfarë dialogu do të kërkojë për sa i përket ligjit të vettingut për shembull, më konkretisht? Dialog për çfarë? Unë mendoj që ligji i vettingut apo edhe gjithë ligjet e tjera kanë një fazë finale, por kanë edhe një fazë fillestare. Dhe duhet që në fillim të mendohen gjërat pozitivisht për të bërë një gjë e cila të përfundojë në mënyrë paqë pozitive. Okej, të flasim pak për sa i përket çështjes së integrimit. Si e shikoni çështjen e integrimit? Një nga ministret që ju keni në kabinetin e qeverisës është zonja Klajde Gjosha, pra drejt për drejt e linjës së integrimit evropian. A kemi ne shanse që ta përfitojmë haverin e negociatave në dhjetor? Mendoj që zonja Gjosha po bën më së miri detyrën e ministrit të integrimit dhe është gjithmonë në gjykimin tim është gjithmonë në nivelin e duhur dhe në profesimin dinjitos të Shqipërisë. Ajo ka një rol koordinues në këtë proces, sepse ky proces nuk i takon vetëm Ministrisë së Integrimit, por janë një sër ministri të linjës që realizojnë këtë proces. Unë shpresoj dhe besoj që do kemi një përgjigje pozitive, shpresoj dhe besoj që do kemi një angazhim maksimal, por mbi gjitha ne duhet që të si klasë politike të ndajmë mendin njëherë për gjithmonë që për interesa mallore, siç është çështja e integrimit apo për interesa të tjera që kanë bënë drejt për drejt me qytetarët, duhet të jemi të gjithë bashkë, nuk ka dallim nëse është LSI sot pjesë e qeverisës apo SPD nëse pjesë e qeverisës. Të gjithë opozitë duhet të bëhen bashkë për këtë çështje, sepse është çështje që rëndon drejt për drejt mbi ne dhe është çështje që mban peng, po themi, ëndrrën e shumë shqiptarëve. Por në këtë linjë lëvizja e për integrim ka dhënë kontributin e saj maksimal dhe gjithmonë ka qenë pro çështjes integrimit. Unë kujtoj edhe takimet e zotit Mendës në Gjermani, por dhe në, po themi, në vendet më të rëndësishme evropiane për këtë çështje dhe gjithmonë ne do jemi pro kësaj çështje me shërbim maksimal dhe me kulturë të lartë qytetare për të dhënë atë çka meriton vendi jonë. Okej, pavarësisht të optimizmit tuaj, sot palët janë të ndara. Do të thënë qartë që nuk ka një qëndrim për çështjen e integrimit. Opozita ka tjetër qasje, këtë e shprehu madje edhe në Bruxelles. Sipas jush,
Kush është përgjegjësia e kujt është kjo situatë, e shumicës apo e opozitës? Tani kjo nuk është përgjegjësi që lind sot. Po. Kjo ka fillesa prej shumë vitesh më parë. Nuk mund të them që kjo është përgjegjësia e mandatarës apo opozitës. Mund ku ju sigurohet diçka që nëse ne merremi të gjithë faktorin në këtë histori, bindemi që integrimi do të shumë larg. Po. Kjo është çështje vullneti pozitiv për të ulur gjithë bashkë, për të çuar gjithë mesazhet pozitive dhe për të shërbyer vendit. Kjo është ajo çka ne lobojmë dhe jemi gjithmonë në krye të kësaj pune. Okay. Nuk kemi edhe shumë minuta, po do doja t'ju pyesja për sfidën e parë që do të kemi përpara se të vinë zgjedhjet, dhe sfida për presidentin. Edhe këtu ka qëndrime nga partia juaj se presidenti mund të ishte një institucion që mund t'i kalonte LSI-s sipas një marrëveshje. Ju do ta dëshironit apo kur them ju kanë fjalën për antarësinë e partisë suaj? Apo është diçka që edhe kjo do vendoset më vonë? Mendoj që për të respektuar pozicionin e institucionin e presidentit, ne kemi një president aktual dhe nuk është ende erë të lidhet për këtë çështje. Sigurisht që këtë qëndrime LSI di marrë në momentin e duhur dhe në kohën e duhur. Paktën ne si politikan nuk ne lejohet bëjmë do gabime sepse jemi në respektim të institucioneve. Po mirë, vetë presidenti ka shfaqur ambicien për të qenë disa muaj pare për të marrë një mandat të dytë. S'ka gjë të keqe për ta thënë nëse është një objektiv LSI-s apo jo. Unë ju siguroj që kjo përgjigje do jetë në momentin e duhur, në kohën e duhur, por nga ana tjetër siguroj që LSI ka shumë punë për të bërë, për sa i përket jo vetëm funksionimit së brendshëm, por për sa i përket edhe qeverisë së vendit. Okay, meqense unë po e marr të mirëqen që ju do të jeni sekretari i përgjithshëm i ri i LSI-s, duke patur parasysh peshën e propozimit që vjen nga Zoti Meta. Varet nga propozimi dhe varet nga vota, sigurisht. E konvendës, që nga në respektim të megjithatë nëse fitoni atëherë cili do të ishte hapi juaj i parë në krye të sekretariatit më të rëndësishëm të LSI-s në funksion të organizimit të partisë? Çfarë do të ndryshonte kësaj LSI-e? Ajo çka ne kemi nevojë të sjellim jo vetëm brenda LSI-s, por në gjithë klasën politike, sepse LSI vërtet përfaqëson në mënyrë dinjitoze një statut shumë të rëndësishëm klasën politike dhe është vërtet politika e saj është vërtet e drejtë për drejtë dhe ka prekosh një koherencë në klasën politike. Unë mendoj që rrisit për sa i përket lëvizjes së integrimit nuk është vetëm çështje organizative, por është funksionimi i saj në tërësi, komunikimi i LSI-s me bazën, me qendrën, janë shumë faktorë të tjerë të cilët mendoj janë më shumë për konsum brendshëm të lëvizjes së integrimit sa për opinionin publik, se bëdoj që qytetarëve nuk intereson se çfarë mund të bëjë LSI-a për sekret organizimin së brendshëm. Qytetarët kërkojnë vetëm mos u bëni si zoti Rama i cili thotë andarsoni në PS të marrësh vesh se çfarë ndonë PS. Jo, unë nuk e them. Mos duhet të andarsoni edhe LSI që të kuptojnë çfarë bëhet aty. Në fakt rezultati i fundit zgjedhjeve partitë janë, le të themi, janë publike, janë duhet të jenë të hapura apo jo. Në fakt rezultati i fundit zgjedhor brenda LSI-s për integrim, po, ishte një test për andarsinë e LSI-s. Ku diku morën pjesë 84% e andarsisë, çka do të thotë që andarsia, po, që është pjesë e LSI-s, është një andarsi reale dhe jo fiktive. Dhe ne punojmë maksimalisht që të jemi sa më pranë realitetit dhe jo fiktivitetit, sepse ky realitet është dhe pritshmëria jon për të ardhmen. Ka një objektiv LSI se sa duhet të jetë antarësia e saj, sa është aktualisht antarësia e Lëvizjes Socialiste për Integrim? Ka një shpeshherë edhe një kaos me shifrat. Ju e keni të qartë, keni bërë një analizë pas procesit të fundit? Sigurisht që ne kemi qartë. Pas procesit fundit ishin 51.000 antarë që morën, që ishin antarë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, por antarë zhudit dhe shtohen. Pra ju aktualisht keni 51.000 të registruar? Ja, më shumë se 51.000 në tome, dhe mund të jenë diku të 55.000 antarë, por unë i referohem procesit fundit zgjedhor, sepse në vendin që delegatët dolën me një formulë që kishte bërë me antarësinë aktuale sa ne ishim, dhe ajo tregon dhe procesin mbi cilën u zhvilluan zgjedhjet. Pra zgjedhjet u zhvilluan mbi atë numër 51.000 antar, por që numri i antarësisë 55.000 vazhdon dhe do jetë në rritje, por nuk është e rëndësishme që të shkojmë 90.000 apo 100.000, sepse nuk është ajo që thatë që ata tani të bëjnë antar, nuk është kjo më e rëndësishme për LSI-n të bëj antarësi fiktive. Por ne e rëndësishme është ai që merr testën e LSI-s, të ndihet i rëndësishëm brenda strukturës LSI-s, pra të gjej veten e tij brenda LSI-s dhe ne që jemi pjesë e LSI-s të krijojmë atë mundësitë maksimale që ai të ndihet i përfaqësuar dhe t'i japim një mbështetje maksimale që të ketë një zë më shumë për të
për të hedhur, po themi, në tregun politik, mendimin e tij, idenë e tij, projektin e tij politik që ka. Edhe në pyetjet fundit e dritë, nuk pa mundësi të flisim gjëra gjatë për statutin, sepse nesër do të kemi mundësi ta zbulojmë, po a ka në një pikë që kufizon në mandatin e kryetarit, se këtu e kemi merakun ne shqiptarët, qytetarët e paparti që duam që mandatet në këtë vend të jenë sa më të kufizuara, mundësisht dy, jo më shumë se dy, sepse kjo është një sëmundje e madhe Ballkanive, pastaj që i bën liderët të abuzojnë. Kemi në një pikë këtu që kufizon mandatet? Të gjithë zgjedhjet e Lëvizjes së Lisë Përndërkrim kanë një pikë shumë të rëndësishme për sa i përket statutit, që është kandidojnë me kandidaturë alternativë me votim të fshehtë më shumë se një kandidaturë, dhe kjo është procesi më demokratik që mund të funksionojë brenda. Jo, do të jetë dikush tjetër nesër? Brenda Lëvizjes së Lisë Përndërkrim. E para herë nuk e di se do jem unë nesër apo jo. Meta ka propozuar, nuk besoj se do kemi gjatë natës. E dyta nuk e di se kush do jetë, nesër përballë me, por ajo çka është më rëndësishme është dhe po procesi që ne realizojmë, sepse votimi është elektronik, është një proces tërësisht demokratik, nuk ka rëndësi nëse ka pas ka kandidatur, por ka konfirmim apo jo të kandidaturës, por ne duhet të vlerësojmë procesin që ndodh në tilla rasa, sepse ky proces demokratik është një kulturë demokratike që vendoset brenda një partie politike. Faleminderit e ndritë dhe të uroj suksese në garën dhe në konventën tuaj nesër. Faleminderit juve. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të 45 minutave me një prej politikanëve të rinj të LSI-së, kandidaturë kryesore për qenë nesër sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike. Do të ritakohemi sërish me një tjetër personazh me një tjetër 45 minuta ditën e marrë. Deri atëherë, natë mirë dhe mirupafshim.